Kryeministri Edi Rama në konferencën e përbashkët me Komisionerin e Bashkimit Evropian për Zgjerimin Marta Kos foli për pezullimin nga detyra të zëvendëskryeministres Belinda Balluku. Rama tha se do t'i kërkojë Gjykatës Kushtetuese shqyrtimin e vendimit të SPAK për pezullimin nga detyra të Ballukut. Rama e konsideroi vendimin e Gjykatës Speciale një akt brutal dhe ndërhyrje në punët e ekzekutivit. Pezullimi nga detyra e një ministri, në këtë rast edhe zëvendëskryeministër, pra drejtpërdrejt përgjegjës për drejtimin e qeverisë në mungesë të kryeministrit, është një tjetër shfaqje e pikërisht atyre dobësive që përmenda më lart, të një pushteti krejt të ri dhe e reflekseve antidemokratike që përmenda po ashtu më lart. Ky është një rast unikal në historinë e Europës dhe po ashtu edhe në historinë e trupave speciale të drejtësisë që janë krijuar në procesin e integrimit europian të vendeve të ish-Lidhjes Komuniste, ku s'ka ndodhur kurrë që një prokuror dhe një gjykatës të mblidhen kokë më kokë dhe të pezullojnë nga detyra një anëtar qeverie. Por, dhe ky është një por shumë i madh, nëse një prokuror special dhe një gjykatës special i shkallës parë të speciales këtu në Shqipëri kanë vendosur të pezullojnë një ministër, cënim i drejtpërdrejtë i pavarësisë dhe i funksionimit të një pushteti tjetër të pavarur, siç është ekzekutivi, duke marrë kompetencat e kryeministrit, të presidentit dhe të parlamentit, prej nga buron mandati i qeverisë dhe i çdo ministri, zgjedhja jonë në raport me këtë fakt është strategjikja si gjithmonë, për ta ruajtur dhe për ta mbështetur pavarësinë e gjyqësorit si parakusht, edhe në këtë rast ekstrem. E thënë drejtpërdrejt, ne nuk mund t'i përgjigjemi një arbitrariteti të këtyre përmasave me asnjë lloj arbitrariteti. Dhe as do të angazhohemi larg qoftë në një betejë politike, retorike me drejtësinë. Por do vazhdojmë me durimin tonë strategjik. Do ta ruajmë dhe mbështesim pavarësinë e gjyqësorit, do ta respektojmë pa kushte vendimin e pezullimit të ministres dhe në ndërkohë do të kërkojmë mbrojtjen e pavarësisë së funksionimit të cënuar të qeverisë vetëm tek drejtësia në Gjykatën Kushtetuese. Më pas, Këshilli i Ministrave dorëzoi një kërkesë në Gjykatën Kushtetuese, ku kërkon shpalljen si antikushtetuese të vendimit të Gjykatës së Posaçme, që caktoi dy masa ndaj zëvendës kryeministres dhe ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë.